dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve do të ndjekim zotin Celibashi. Gjithashtu kemi projekt vendimi për një shtesë në vendimin nr. 79 datë 1/3/2023 Komisioneri Shtetror të Zgjedhjeve për akreditimin e vëzhgues afatgjatë Komitetit Shqiptar të Helsinkit për vëzhgimin e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Këto çështje kemi. Apo jo? Sekretari, këto. S'kemi çështje tjera. Jo, s'kemi çështje tjera. Mirë, atëherë fillojmë me pikën e parë të rendit ditës. Falendje zot sekretar. Atëherë Partia Socialiste e Shqipërisë nëpërmjet kërkesës të nënshkruar nga kryetari i saj ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesë për regjistrim të subjektit zgjedhor për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Kërkesa e paraqitur nga Partia Socialiste respektu në fatin kohor të parashikuar në 64.1 të kodit zgjedhor dhe pas verifikimit të rekomandacionit konstatohet se është në përputhje me 64.2 të kodit zgjedhor. Për këtë arsye i propozojmë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve regjistrimin e Partisë Socialiste si subjekt zgjedhor për zgjedhjet organe të qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Mirë, faleminderit. Atëherë në diskutim me profesorët e partive politike nuk kemi lidhje me këtë çështje. Atëherë miratohet kërkesa e Partisë Socialiste të Shqipërisë për të regjistruar si subjekt zgjedhor për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Vazhdojmë me shqyrtimin e kërkesës Partia e Lirisë. Po, Partia e Lirisë në vetë kryetarit saj, zoti Ilir Meta, ka depozituar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për regjistrimin e subjektit zgjedhor të kësaj partie për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Kërkesa është paraqitur nga Partia Politike Partia e Lirisë, respektu në fatit kohor të parashikuar në 64.1 të kodit zgjedhor. Dhe pas shqyrtimit të rekomendacionit, konstatohet se është në përputhje me 64.2 të kodit zgjedhor. Për këtë arsye, i propozohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve regjistrimin e partisë politike, Partia e Lirisë, të regjistrohet si subjekt zgjedhor për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë miratohet edhe kërkesa e Partisë së Lirisë për të regjistruar si subjekt zgjedhor në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Vazhdojmë me pikën tjetër. Regjistrimin e Partisë Demokratike dhe si subjekt zgjedhor janë paraqitur dy kërkesa, një kërkesë e nënshkruar nga zoti Sali Berisha dhe dokumentacioni për përkatës i cilit i mungon vërtetimi nga gjykata e rrethit gjyqësor, si dhe kërkesa tjetër është kërkesa e nënshkruar nga emri të zotit Lulzim Basha e nënshkruar nga i autorizuari me prokurë zoti Indrit Sevak. Këto të dy kërkesa dhe dokumentacioni për katës ngjelen vlerësimin tuaj për dhe argumentet për të shqyrtuar në fund. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Atëherë, meqense